Si sot para 8 vitesh jemi taku me Tajnën me një lokal shumë të vogël edhe ka pas me dal kolumbiana. Edhe isha shumë kurioz me ditë kush është ajo çikë. Sot pas 8 viteve, Edhe Butrintit nuk ja ko mush synin. Edhe mu s'ma ka mush synin. E vërtet, asë që. E Prizrenit. Po isha e Prizrenit, që kjo me bërë apo? Që kjo gangstera? Jo. S'ka shanca, por pas 8 vitesh, ja ku jemi, Tajna Internacional, bile. Qysh po nihesh sot? Po nina shumë krenare me veten, shumë e lodhur nga rrugtimi, por shumë e motivume me vazhdu tutje. Okay. Qa do me thonë që ky album për ty personalisht? Kjo album i kallzon shumë anë të mia artistike që i kam, ndryshme me njëna tjetrën, edhe është si një pranim i krejt që aty në anëve të mia, pa u kufizu me reperja, këngëtarja, filoni fisteki, ka edhe poezi. Do me thonë, unë është edhe poete me konë në atë album. Do me thonë, unë ja kom thonë veten lirin me kriju, çka të më vjen për shpirtit, pa pas atë mendimin që jo po që ky është soundi jem, qështu duna me vazhdu, se qështu po kanë qef, qështu ka dhezë në këtë botën, nuk ka rëndësi ajo. Me rëndësi është për mu me bo muzikë që mu më pëlqen, edhe që ato kom vazhdu me bo edhe do vazhdoj gjithmonë. A je tut për që të stil të ri, se qysh kanë me të prit njerëz? Unë gjithmonë kom dalë me një stil të ri, edhe kolumbianën kur e kom qitë u kon stil i ri, edhe si ajën kur e kom qitë u kon stil i ri, kështu që jom mësu me qitë rrezikim të stilit të ri, edhe kom me vazhdu gjithmonë me pru stila të reja, jo stila që kom i shpik une, se si kom shpik une, po me bo verzionin tem të një stili global. Okay. A je përmbushën sot se artiste se i ki veç 8 vjet karrierë, kur e mendon? Mendoj që kom gjithmonë, unë jam shumë mësuse, jo mësuse, po nxanëse. Nxanëse e. Mësuse je për tjerët. Nxanëse, po, se a pëshe çdo gabim ka një arsye. Jam nxanëse e muzikës, nxanëse e jetës, nxanëse e njerëzve, nxanëse e vetës, edhe gjithmonë mësoj. Kështu që kur nuk është ajo që menoj që është perfektja për mu edhe kom rri shumë mirë është, gjithmonë ka diçka për me mësu një jetë, desa të rënojmë, kështu që edhe me muzikë ka gjithmonë diçka tjetër për me bo. Një sen që mu më bën përshtypje të te, është që për dallim nga artistat e tjerë, je hala me kam në tokë, si ajo çika që e kena taku në kafe atëherë. Edhe për që të sen po të përgëzoj, Po që ato sa ko mush synin. Ama, ja ka vlejt gjitha e mbështetje, gjitha i suksesi jote edhe po të uroj veç suksese në të ardhmen. Shumë faleminderit edhe për që keni ardhë edhe që keni na ide në fund edhe për vlerësimin. E vlerësoj shumë. E meritoj. Ta zemër.